mos më shtrinë ndrat e tua. Ndoshta pa dashur, të puth syt. Pak trup të zhveshur më fal mua, dhe në verën tënde të vjetër, më shyt. Në ëndrat e tua, jam Helena, ndezë zjarre, pa shkrepse e strall. Dhe gjaku do të zi në vena, kur buzën të mbështes mbi ball. Ki kujdes nga ëndra ime, ajo të plak dhe të rinom. Shet e blen pa vënd shmime, dashuri si kthehet për qafon.